Gjukata e Tiranës, Lanë Burg, ishtë zëvëndës komandantin e Reneas, një herësh, shefi repartit të stërvitjes, Altin Morinën. E i kam bajtur të njëtin qëndrim si në dëshmin para prake për para oficerëve të policis gjysore, që shumat e parave i ka marrë tek një biznesmen për një hall personal. Prokuroria mendon ndryshe që parat mund të kenë ardhur nga aktiviteti kriminal. Akuza kërkoi të hetohet në masën e arrestit me burg, kërkesë e cila u pranua nga gjykata. Morina u dërgua në gjykatë për caktim mase për tre akuza, për pastrim parash, mos deklarim pasurie dhe shpërdorim detyre. Ai u kap në Tiranë duke qarkulluar me një automjet tip Audi Q8 dhe me 113.000 euro. Prokuroria nuk ka asnjë provë, parat i ka marrë nga një biznesmen 30 minuta përpara arrestimit, nuk vijnë nga produkt kriminal. Jam gati të bashkëpunoj me organin akuzës për t'i dhënë prova që lekët i mora për arsye personale dhe familjare. Nuk ka pasur person tjetër në shoqërinë time në momentin e arrestimit. Prokuroria fillimisht ka ngritur akuzën për tre vepra penale, ndërsa këtë të shtunë i kërkoi gjykatës që Morina të qëndrojë në burg me akuzën e pastrimit të parave. Sipas avokatit mbrojtës, të vetmet prova që solli prokuroria ishin parat dhe katër telefonat celular. Burime nga prokuroria thonë se Morina ka qenë nën monitorim, por pa dhënë detaje.